j'adore les conflits, moi, je ne comprends pas. Avec ma femme, je vois conflit. Janë vendosur përsëri flaka shkureve, tek sheshi Shqiponia, është edhe ana tjetër e ekranit, ndërruar shikues. Jemi përqendruar këtu tani për të parë se si do të shkojë kjo situatë mes deputetëve të opozitës protestuesve, por edhe forcave të policisë. Janë shumë pranë njëri tjetër, madje ka patur edhe momente tensionesh duke kërkuar largimin. Policia ka bërë thirrje që protestuesit të shpërndahen tani, ndërkohë si pas opozitës vijon mosbindja civile dhe ditën e sotme është e fokusuar të kjo protest, kjo